Muzeu i Pavarësisë Kombëtare përfundon restaurimin në fund të muajit tetor. Aktualisht është duke u punuar në pjesën e jashtme të tij. Lyerja, si dhe përfundimi i balkonit, i cili është tashmë një strukturë re, pasi struktura ekzistuese rrezikonte shembjen, janë ende në proces. Ndërsa sipas kreut të këtij institucioni, Agron Sheu, pritet që punimet të përfundojnë në datën 25 tetor, sikurse ishte parashikuar. Gjatë kësaj periudhe, muzeu nuk ka qenë i hapur për vizitorët, ndërsa punimet janë shtrirë edhe në mjediset e brendshme. Përfundimet e restaurimit besoj rreth datës 25, po japi maksimalen, janë të përfunduara. Është një restaurim i plot që i bëhet muzeut, për herë të parë shohim që jo vetëm bëhet një restaurim total, por edhe mjaft cilësor. Në periudhën e restaurimit nuk mund bëhet fjalë për pritjen e vizitorëve, për arsye se të gjitha ambientet janë të zbërthyera dhe punohet në shumë drejtime. Qoftë në pjesën e jashtme të godinës, qoftë në pjesën e oborrit, qoftë në punimet e brendshme në dru, po ashtu në restaurimet e shkallëve, në dritareve, grilave, sistemit elektrik, sistemit hidraulik, do me thënë janë punime komplekse, gjë që nuk lejon të bëhet vizita në këto kushte. Detyrimisht ne e kemi të qartë që në këtë periudhë janë kryesisht shkollat e mesme, profesionalet e Kosovës, të cilat e kanë në programin e tyre ekskursionin dhe vizitat në zonat muzeale. Por, për momentin, kjo është e paralizueshme. Është e ditur që ky muze ka një fluks vizitorësh gjatë gjithë vitit. Fluksi është edhe gjatë periudhës së verës, ne jemi munduar që të shmangim atë periudhën intensive të turistëve në periudhën e verës dhe mendojmë që periudha e tanishme ka qenë periudha më e favorshme për të bërë restaurimin. Pas përfundimit të punimeve, faza e dytë do të jetë pasurimi i këtij institucioni me dokumente të reja, të cilat faktojnë ngjarjet e asaj periudhe. Sheu theksoi se kemi pasur kontakte të vazhdueshme me Institutin e Albanologjisë në Tiranë, ndërsa pritet pajisja me dokumente të ndryshme të asaj periudhe për t'u prezantuar denjësisht në prag të 100 vjetorit të Pavarësisë Kombëtare.